fillimi i aktivitetit shkollor, fëmijët i gjen pa libra. Dhe kjo është thjesht neglizhencë dhe burokraci institucioneve qendrore, por është një rast i pari për herë të parë që po na u paraqitet ne dhe ne jemi si pushtet lokal jemi pranë dhe raporit shtetarëve dhe kjo dhërejt jashtë zakonisht shumë, si të mësh qëtësimit e prindit dhe forma tani me aplikimit që e kanë prezentu moshti në rastin e tillë. Shto këto, ne si Komunës Këndrajt kemi probleme jashtë zakonisht shumë, për faktin se kemi pas në momentin janarin e vërshimeve që shumë shkolla dhe palestra sportive deri sot janë jashtë funksioni e që nuk është bas një hapë në drejtim të përkrojes nga ona e moshtit. Apo ju të ndonë këj problem, për ka sështë a kini kërkesa gjdo ditëshme nga prindrit, nga komuniteti i mësuesve, i drejtorëve të shkollav, për këtë problem se në gjdo re gjeni? Po, sigurisht kemi kontakt vazhdueshëm me prind, me komunitetin përgjësi, sidomos me stafin arsimor, jashtëzakonisht janë të shqetësum dhe mund janë të amanzume dhe ne nuk kemi fatkesisht përgjigje adekuate për furnizimin me libra shkollor. E që diri me sot prej fillimit kur ka fillu, ish presidenti thotë që ndarjen e teksteve shkollore, gjithdo herë ka nërë dhe 10% shtes të librave, morë parasysh furnizimin edhe mësimdhënësve me ato libra që i kanë ligjeru në zonë të vëndon. Nërsa, si vjetë është të vërtit gjendje e rëndë, gjendje e zakonisht pa kuptim, të shpresojmë që ministria duhet lëviz ma shpenë këtë drejtim edhe pse një gjë e tillë po shihet që është larkë. A do të ketë në sa shkolla orientimisht mund të filloj mësimi në komunën e Skënderajt? Po, tani ne jemi të detyruar të respektojmë legislacionin fuqi dhe me një shtator duhet të fillojmë mësimin, do të shohim se cilat do të jenë problemet, e që problemet janë shumë theksume. Qysh tani, sigurisht, por sigurisht do të fillojmë ashtu me ato libra që fatkeqësisht kanë qenë të përdorura dhe të shohim mundësinë. Sigurisht një pjesë e prindëve kanë mundësinë ashtu edhe me i ble, me i siguru, por pjesa më e madhe janë gjendje të rëndë, me vërtet. Për ju e sekretar, për bënë shqetësim kjo, apo jo? Absolutisht po, kjo është te i përshqetësuse, morë parasysh faktin se shumë prind kanë qenë, dhe mënë këto, sepse shpesh prindit e kanë atë... Adresa parë është komuna? Gjësësi, prandaj po thamë, dhe mënë dhe vinë shprejnë ankesat e tyre dhe mendojnë që komuna do të, nëse ministria, komuna do të bëjë zgjidhje, ndërku që kjo zgjidhje i takon, si pas legislacionit fuqi, i takon moshtit, dhe moshti ka bërë gjithë dhe erë këtë furnizim me mjete shkollore, në rrasën e tilë me libra.